Si në të gjithë botën, edhe besimtarët musliman të rrethit të Pukës falen sot namazin e Kurban Bajramit. Që në orët e para të mëngjesit, besimtarët musliman ju drejtuan xhamive për të kryer faljen e namazit të Kurban Bajramit. Falja e Kurban Bajramit në fshatin Qerret u drejtua nga Imam Erjon Laçi, ndërsa në fshatin Iball u drejtua nga Fatjet Laçi. Ndërsa ceremonia kryesore ishte ajo zhvilluar në xhamin e qytetit të Pukës e drejtuar nga myftiu I rrethit Gëzim Kopani. Pas faljes në një atmosferë festive, besimtarët uruan njëri tjetrin dhe bën kurbane. Profeti Muhammed a.s. e ka sinsu si ditën në cilën njeriu duhet të gjallëroj veten për të dash jetën, për të dash njëri tjetrin dhe për gjitha për të dash Allahum Gjeleshanu. Dëshuria ndaj Allahut Gjeleshanu është jetike për çdo njeri, është e nevojshme për çdo krijesë, por në mënyrë të veçantë njeriu I cili ka nevojë për Allahun çdo sekond të jetës, ai I cili na ka dhënë këtë jetë, ai I cili na shërën, ai I cili na mban gjallë dhe tek I cili do të paraqitemi të gjithë. Me gjinohet pa gjinohet, I dopt apo I fort, mashkull apo femër. Për ne njerë në kërkohet që ne të vitojmë Allahun gjatë jetës sot, ta kujtojmë Allahun, ta përmenim Allahun që në shamë të sepse jetë është shumë e shkurë. Allahu Akbar, Allahu Akbar, në ruaj e njën tonë, në bëjmë për njësë dhe të vetë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin,